Në muajin e shenjtë të Ramazanit, politikanët shqiptarë janë aktivizuar në fushatën parazgjedhore, ajo që bën arsye është edhe vizita që i bëjnë ata dhe shpërndarjen e iftarëve. Në këtë muaj të shenjtë, bloku opozitar Vlen dhe Fronti Evropian kanë vizituar hoxhallar dhe mësues për të prezantuar rënën e tyre pozitive, por gjatë muajve të tjera ata bëhen të padukshëm dhe jo aktiv, thonë qytetarët. Nuk më intereson atje. Për popull nuk i intereson atje. Jo, me vllavi. Nuk ju vjen ndonjëherë që vizitojnë këtu? Po, inspektorët vjen ndonjëherë, kërkojnë aje priavitet, a pagun tatimat, ata që ata presin. Kjo të rëzja. A kjetër, a del qosh, a kjen shpenzimet, edin, se mu, a mund bresh, atë kërë, jo. Televizioni Uskana e ka pyetur imamin Gatatova Nuhi Ganiun për vizitat e politikanëve gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Ai ka deklaruar që këto veprime duhet kujdesur për 11 muaj të tjerë. Njeriu duhet të jetë i prirë në jetë të bëjë mirë, pa dallim pozicionin. Doat them se nuk është gjuna, okay. Asnjëherë nuk është vonë. Dhe edhe të reflektoj ajo bamirësia tek politikan ton që të jenë afër studentëve, afër popullatës, por t'ju themi atë që theni që ata të kujdesen edhe 11 muaj të tjerë. Nuk e gjykoj këtë, është një vepër madhore, vërtet, por do të thoya se njeriu do të jetë i prirë në jetë gjithmonë të bëjë mirë, pa dallim kusht. Është pozicion udhëheqës, është pozicion pra dikush e udhëheq në shpirt njeriu, kur flet Zoti për krijesën më të dobishme, ka vu standarde. Se sot në botë jetojnë mbi 8 miliard njerëz. Por fatkeqësinë më të madhe që adhurojnë një lloj njerëzorje janë pikërisht njerëzit. Andaj standardet të cilat i ka feja jonë ndërton një karakter të shëndosh të një besimtari të mirë i cili duhet të reflektoj për 12 muaj mirësi.